Tani, me qëfar po merrem, e do kështu? Se po merresh me ndonjë gjë që nuk thuhet? Ja. Po me qëfar po merresh? Unë jetoj në Durrës. Okay. Për momentalisht jetoj në Durrës, se kam planet. Se kjo zgjedhje, pse kjo është vendosja? Sepse Tirana ma shpif, njërë që ku kam blerë makinë, në Tirana realisht ma shpif, për shkak se ka një super trafik. Aha. Edhe nuk e di, por që tani jetoj në Durrës, menaxhoj një lokal, jam menaxher një lokal. Je menaxher një lokal, është tip lounge? Jo, music live. Music live, çfarë bën ti aty? Menaxhon çdo gjë. Menaxhoj, pi, kërcej, çdo gjë. Është punë qefi. Punë qefi? Po. Okej. Cilin e përshëndes shumë pronarin, e di vet ai. Po s'ka gjë.